në censi, kemi muaj që e presim në fakt këto të dhëna për rezultate, po ajo që ra në sy ishte një të kurje, 13.8%. Tani, po besojmë që kjo shifra reale, edhe pse shumë e kanë populatës, po pa tjetër, shumë e kanë komentuar se mund të ketë ndërhyrje, po që rëndësi ka këto? Merëmi me të dhënat zyrtare që drejtoresha e censit e ka dhënë ditën e sotme, ku ka një të kurje të populatës me 13.8%. Çfarë ndjesie u dha ky lajm? Në radhë parë, e kemi diskutuar dhe herë tjetër, nuk do ta them më, kush që arsye vonesës kaq të madhe e deklarimit, se kjo mblodhen në mënyrë elektronike. Mënyrë elektronike, si votimet, dalin shumë shpejt, se ti bën llogarit kompjuteri. Kjo është arsye pse bën elektronike, por bëhet me dorë. Po. Gjithë to para që harxhun për sistemin elektronik, mund mos i kishim harxhu. E para kjo. Kjo është për ta përmirësuar situatën. Pra, shohim një problem, ta bëjmë më mirë. Kemi një rënje me afro 500.000 njerëz zyrtarisht nga censusi 2011, që është afro 2.900.000 banor. Tani na thuhet afro 2.500.000 banor. 400.000 banor, mos gabojmë, 2.402 ma po, thonë sepse po shënuar shërbet po ju a themun, ja, duke marrë me problemin e onkologjikut se në mjekësi thuhet kur një pacient vjen me disa smundje do merresh me smundje më të rëndë parë. Dhe smundja më e rëndë në këtë moment interes publik ishte kjo. Por kemi një rënje me afro 500.000 njerëz. Apo jo? Tani, në një shtet që shkon mirë, që çdo gjë është mirë, që çdo gjë është e bukur, që qen ka gjithçka që shkon vaj, dhe është një shtet që s'është në luftë. Një shtet që nuk ka probleme të hapura sociale. Pse ikin njerëzit? Njerëzit ikin nga një vend i mirë drejt një vendi më të keq apo e kundërta? Nga një vend i keq drejt një vend më të mirë. Fakti që të ikin 500.000 njerëz dhe pranon zyrtarisht. Ju a u them shifrën e saktë? 2.412.000 banorë. Pra të kurret me 409.000 në krahasim me 2011-ën. Diçka më shumë është, po s'ka rëndësi. Po e kanë kalkulimet ne kemi e majmë të mirë që nuk duhet të kundërshtoj sepse nuk ka vend për këtë. Do kem kohë ta lexoj në detaj të gjithë raportin kur ai dali dhe patjetër do të diskutojmë detaj. Ne na duhen dy gjëra, jo vetëm sa është totali, po dhe sa është përndarja. Pse nga qyteza, nga zonat rurale kanë shkuar nëpër qytete njerëzit, se janë më mirë aty dhe zonat rurale janë më keq. Pse nga qytetet e vogla kanë shkuar drejt qyteteve të mëdha dhe pse nga qytetet e rrethe kanë ardhur drejt Tiranës, sepse edhe nga Tirana kanë ikur. Po jo di tani. Sepse shkohet drejt nga një sistem më i keq, nga një jetesë më e keqe drejt një jetese më të mirë. Po. Tash ti, fakti që të ikin 400 apo 500.000 vet është një diçka ulëritëse. 400-500.000 vet në 2.800.000 është që dhe pranon se Eurostati thotë janë 800.000 që kanë ikur po. Jo, ne po besojmë të shifra, nuk po i hymë detajeve tjera dhe asë nuk po mendojmë se... Unë kam shumë dëshirë t'i besoj, por ndjes dhe në Eurostat, ne ja qojmë shifrat, ja qojmë instati Eurostatit, dhe Eurostati na jep këto shifra, ka 800.000. Me gjithar, bajmë këtë. Besojmë këto shifra, po. E para, numër te i madhë largujmë, pse janë larguar? Sepse jetesa në për më e keqe, po t'kishtë e qenë më e mirë, minimalisht do kishtë njëtë njësoj, minimalisht. Ose do ishin shtuar, se një njeri kur është më mirë dhe ekonomikisht dhe socialisht, bën dhe familje, bën dhe ndoj një fëmijë më shumë, bën dhe ndoj një shpi, d'akord, është më i rregulluar, ka më shumë punë, etjera, etjera. Tani ne hecim dhe jetojmë në këtë Shqipëri, sa vështirësi ka për gjetur punonjës? Ju e dini këtë. Ka shumë. Shkonin furrat e bukës, sepse unë jam epidemiolog, unë bëj studimet e mia indirekte, nuk ka nevojë të bëj direktet. Në të njëjtën mënyrë neve shifim sa ishin humbjet e jetës. Shkonin më për furrat e bukës dhe shifni, pyeteni, sa bukë bën më pak se sa para 5 vjetëve? Ta thot furra bukës. E keni bërë, e keni ndjekur këtë nga afër personalisht? Okej. Çdo furrë bukë të thot bëjmë rreth 100 bukë më pak. Dhe nëse ti din shpërndarjen e furrave të bukës, ti e kupton në këtë, këtu janë Tiranë. Imagjinoni në përrethe. Shkoni bëni xhiron dhe shihni sa shkolla janë mbyllur, sa klasa ka të mbyllura. Dhe këtu e kupton me të vërtet dramën, se jo vetëm është një numër i madh të ikurish, por përgjithsisht ata janë të rinj. Si po shikoni Shqipërinë me këtë ritëm? Me këtë ritëm të kurje, si po shikoni Shqipërinë? Po ashtu siç e kam parashikuar. Projeksionet ndërkombëtare. Rënje drastike, por unë besoj që ju e mbani mend fjalën e kryeministrit që dhe me 500.000 vetë Shqipëria është në rregull.
është vizion ky. Dhe është një vizion që nuk ngutret, ai nuk ka ndroje për ta thënë publikisht. Pra, nuk e ka problem të largohet. Tash unë një pyetje kam. Po, se kam dhënë një pyetje të fundit për ju, kemi kaluar limitin e 25 ditë, ta kishim mbyllur, është e 27 ora. Një pushtues si sillet ndaj një territori pushtues dhe popullatës vet? Pse don një territor? Don njerëz apo territorin? O i bën argat, o i vret, o i largon njerëzit një pushtues, sepse do territorin dhe pasuritë e territorit. Okej. Okay. Ndërkohë njerëzit o punojnë për mua, o let higjen fare. Kjo është sjellja dhe qasjen pushtuese ndaj kombit shqiptar. Dhe kësajt neve duhet i qëndrojmë, se janë të rinj, janë e ardhmja, shumë shpejt ne do kemi plake natyrale, që vjen normalisht, por dhe plake artificiale. Mosha mesatare shqiptare kanë ndru shumë, dhe shohim këtë censusi, se kanë hikur të rinjt, ka hike ardhmja, dhe nëse na hikin të rinjt, nëse nuk lindin më fëmijë, si është i destinuar kjo komb? Është destinuar të vdes. Do plaket e do vdes dikur. Të gjitha këto mjaftojnë për të shkuar tani më tek pyetja ime e fundit, shkurtimisht të lutem, se s'kemi kohë, kemi kaluar çdo limit. Protesta e datës 11 korrik, ju mjaftojnë këto kauza për të mbledhur shumë njerëz në shesh? Unë mendoj që secili ka kauzën apo kauzat e veta.